thënë që ti përpara se të dalësh në ndeshjet e tua, që do eksperimentojmë pak se në fakt sfida jote është një intervistë ekskluzive që do ta realizoj Flori, por dua të ca goditje të mësojmë dhe shipës dhe gjithëve se si goditet. Okay. Vetëm ca improvizime të shkurtra me orkestrën dhe Fifin që të këndojnë këngën tënde Baresha, se më thanë që këtë e përdor sa herë që futesh në ndeshje boksi. Kam dalë shumë shpesh në ringin me këtë këngë. Të frymëzon. Shumë. Ja nisim, Robin, jepi. Çfarë do të boksim? Tani fillon, okay. Pozicionohu, kemi sa pyetje pikante, se tani erdhën shiko ku shuan nga smohë është pak. Mirë, atër fillojmë, nuk e kam problem. Vdi që e shkajti, e hodhin tokë. E bonit gjak. Eja, Flori, s'kira për ju. Flori, ki kujdes, lutëm. Robin Krasinqi, kampion bote në boks edhe në jetë. Pyetje parë, cilë është idhulli ytë në boksin shqiptar dhe të të huaj? Në boksin shqiptar ka qenë dhe është që na ka inspirimin e parë është Luan Krasniqi. Kurse në ndërkombëtar është ka qenë gjithmonë Muhammed Ali. Muhammed Ali, i madhi Muhammed Ali. Po idhulli yt në jetë? Kam shumë. Një që të vjen i parë në mundin, i parë, e para. Po të thëmë drejtën, gjithmonë e kam nonën time se ka durimin më të madhin butë. Cila është këshilla më me vënd që e ke mbajtur vath në vesh gjatë gjithë karierës të ndër në boks? Që e ke kështë kujtojt e pare? Këshilla më e mira ishte, ka qenë gjithmonë që edhe në gjatë ndeshës e kam kujtu, që mos të rrim pasiv ose vetëm tekung, se nëse vetëm qëndrojmë aty në kandë dhe nuk rizikojmë, atëherë nuk do të ndodhë dhe fitorja. Cili është ai boksier shqiptar që të kam mbështetur gjatë karierës tënde? Mua nuk kam, dhe më thënë, suksesin time kam prej vetë vetës. Pa tjetër. Nuk kam pa mbështetje me urime, kurse më në gjatë tjetër askush, ku edhe ne edhe i kuptoj, se se cili ka punë të veta, obligimet të veta. Që që suksesin të me e kam korë vetë. Ajo, asë që s'diskutohet, është gjitha jo, të mërë të jo. Po boksieri shqiptar që nuk të kanë ndihmuar as pak, që pra jemi pak a shumë ke një ta pytje. Besoj, s'kom qatë, flasë nuk me kanë ndihmuar as kush, sepse jam kanë gjithmonë në hapat e duhur, kam punu vetë, që që gjithmonë me më kanë uru sukses, po nuk kam pasë dhe nevojë për këtë ndihma. Ok, cili ka qënë partneri më i mirë në karjerë? Në karjerë në boksit. Po, pa tjede. Ka qënë menagjirë jam Luan Breshej. Po, përshëndesim Luan. Ashtë, kemi fillu që shumë vite, që gjithësën ka funkcionu perfekt,
shumë vite, që sa që asë nuk e kemë nëjë kontratë, po gjithmonë kemi pasë fjallë, besë edhe shumë sukses. Bravo. Pyetja që bëjnë gocat e stafit, po partnerën e jetës e ka gjetur Robini? E din gjithë. Po. Po. Që gocat s'ke një shanse, gocat. A je aq i suksesshëm sa që në boks edhe në jetën private? Besoj edhe më shumë. Ti në karrierën tënde tashmë je kompletuar. Po me jetën private, a sheh martesën afër? Se du ndasëm ne. Si do mos të kohë, jërë du ndasëm të kohë. Normal që shofim, po korona na e ka prish planet. Tu i bëni fsheura si. Emri ju t'i vërtet është Haxhi. Po. Në trego kuptimin e ti dhe pse ke zgjedhur të mbash emrin, emrin arti, emrin Robin? Është ka një pjesë e karrierës tem që në fillim edhe se kam pranu, dhe më thonë, me knasi, por për të sakrifiku në sukseset e kampionatit botënor, dhe më thonë, e kulmit botës, gjithmonë kam pas promoterin të emur Stanford që kam dasht, dhe më thonë, të kenë një emër një internacional, po kështu që ka fillu, dhe më thonë, shumë herët, është bolla ajë një emër një emë, dhe pra me me qef, është diçka jetës të me i dakon, kështu që tash ndjem shumë i knaqëm edhe shumë rahat, por në atë kohë nuk e kam pranu me shumë qef. Edhe unë se kam pas qef Flori, kërë që e vogët. Ani një pyetje nga këto pyetje të rënda, peshe të rënda të shi. Për qëfar të hiqet dorë nga karira jote? Cile është ajo gjë që do thojë? Vetëm nëse nuk e ndjej vetën mirë, nga përën nga shëndetit, se për nëse në tjetër jo. Pra si gjë tjetër, bravo, bravo. Ja, ja quna. Dhe pyetja fundit, pas titullit si kampion bote, cilat ishë mendimet e para që të rënë mëndje, kur morë titullit që u bërë kampion bote? Mendimet e para... Isha shumë i plëtsum, isha shumë i gëzum, edhe mëndimin e parë ja dola. Bravo. Ja rrita këtë qëllim edhe isha pësoj momenti më i mirë i njëtën temë që kam përjetu. Dhe ne të falenderojmë shumë që kemë rritur e më në shumë i slash. Këtë ishë intervista më Robin. Robin Gasliqi, mesajët mira ka dhe në intervjisen e ti. Unë dua mesajën e fundit për të rinjt që sënojnë të jenë kampion bote nesër. Qëfar i jepti? Nuk bënë më u dërzu kur. Kur? Kur. Okej, bukur. Dërzimi nuk ka zidhje. Robin Krasniqi, dashumish, falim dhejt, Flori Binaj, falim dhejt, të dhe këtu. Por të moment,